Në mbar troje shqiptare sot po shënohet 28 nëntori dita e flamurit shqiptar që shënon edhe ditën e pavarësisë së shtetit shqiptar. Kjo festë e rëndësishme e kombit shqiptar me një program të pasur kulturor artistik me këngë, valle dhe recitime, është shënuar edhe në shkollën e mesme të bujqësisë Mosha Piat në Tetov, të organizuar nga nxënësit në bashkëpunim me profesorët dhe drejtoreshën e kësaj shkolle. Është bërë traditë që me rastin e festës së 28 nëntorit, ditës së flamurit shqiptar, në shkollën tonë të organizohen aktivitete të ndryshme, qoftë sportive ashtu edhe kulturore. Sot nxënës dhe profileve të ndryshme kanë përgatitur një program të pasur kulturo-artistik, të cilët e shfaqin para nxënësve dhe profesorëve. Përndryshe, sot janë mbushur 105 vjet nga ngritja e flamurit kombëtar dhe krijimi i shtetit shqiptar. Rëndësia e kësaj date është se me 28 nëntor të vitit 1912, Ismail Kemali në Vlorë ngriti flamurin kombëtar dhe e shpalli Shqipërinë shtet të pavarur dhe sovran. 28 nëntori po ashtu është i rëndësishëm edhe për faktin se me këtë datë në vitin 1997, për herë të parë publikisht u shfaq ushtria çlirimtare e Kosovës dhe është ditëlindja e komandantit legjendar Ademi Ashari. Kjo fest me programe të pasura kulturore dhe artistike është shënuar edhe në shkolla tjera të Tetovës dhe rrethinës.